Shqipëria së shpejti pritet që të rikthehet prodhimi të armëve ushtarake. Nëpërmjet një projektligji të nxjerrë për konsultim publik, Ministri i Mbrojtjes thekson se do të krijohet një strukturë re në formë në një shoqëri tregtare të quajtur KEOSHA, me të gjitha kapacitetet e nevojshme për të ndërveprojë me tregun e sotshëm ndërkombëtar dhe kombëtar. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, më anë të kësaj nisme, do merret hapi i parë drejt rivitalizimit të industrisë ushtarake. Përgjatë vitit 2023, në vendin tonë ushtron një ulje raportimeve për aktivitetet e dyshimta që lidhen me pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit. Sipas raportit vjetor të Agjencisë së Inteligjencës Financiare, subjektet kanë dërguar 1728 raporte të aktivitetit të dyshimt pranë kësaj agjencie, shifër që është ulur lehtë krahasuar me vitin 2022. Ndërkohë, bankat notere dhe shoqëritë e transfertave përbëjnë numrin më të madh të subjekteve që kanë raportuar për aktivitetet e dyshimta. Të ardhurat që buxheti i shtetit mblodhi nga produktet e akcizës, janë arritur nga viti në vit, dhe dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se përgjatë periudhës janar-prill 2024, të ardhurat nga akciza janë realizuar në masën 17.7 miliard lekë, ose 10.4% më shumë se një vit më parë. Por nëse do të bëjmë një analizë ndër vite për të njëjtën periudhë, vjetresat të hyrat në buxhet nga KZ janë arritur në mënyrë progresive në 5 vitet e fundit, ku në 2020-ën regjistroheshin në 12.6 miliard lekë, duke arritur shifrën rekord në 17.7 miliard lekë për gjatë 4 muajve të parë të këtij viti. Në raportin vitor të Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, thuhet se 2 operatorët celular kanë zvogëluar njësit ose sasit në minuta të SMS-ve apo gigabyte për gjatë vitit 2023. Në fund të këtij viti, numri i përdorueve aktiv të telefonit celular ishte rreth 2.6 milion, ndërsa i përdorueve aktiv të aksesit broadband celular rreth 2 milion. Ndërkohë shtetarët shqiptar kanë arritur shpenzimet e tyre për shërbimet e rrjetit fiks dhe celular. Gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, guvernatori tha se Banka e Shqipërisë nuk mund të ndërhyjë në punën e shërbimit përmbarimor gjyqësor në rastet të mbledhjes së kreditëve me probleme. Seiko ka kërkuar një sulm ndryshimesh ligjore në rastet të mashtrimit si ai Mikrokredit Albania, që të mos përsëriten më. Guvernatori Seiko sqaroi se pas ekzaminimeve të para ndaj kompanisë Mikrokredit Albania në 2020-ën dhe mos plotësimit të rekomandimeve në vitin 2022, nuk u ndërmor direkt masa e 50% të licencës, me qëllim që ky portofol të pastrojë në objekte të tjera të licencuara për menaxhimin e 15.000 klientëve të kësaj kompanie. Profesionistët e lirë prandejnë pasojat e para nda regjimit të ri tatimor, vetëm për gjatë vitin mbi 3.600 subjekte janë mbyllur dhe ndërkohë të tjerë kanë rritur çmimet e shërbimit për qytetarët shqiptar. Partia Demokratike ka depozituar në gjykatën kushtetuese argumente që mbështesin padin mbi ligjin e taksimit të profesionistëve të lirë. Deputeti Rita Tabaku ka komentuar edhe deklaratën e Fondit Monetar Ndërkombëtar që ka mbrojtur këtë taksim, duke theksuar se Fondi Monetar Ndërkombëtar referohet përjashtimeve të shumta tatimore që zbatohen aktualisht. Gjatë inspektimin e kurudhën Tiran-Durrës, zëvendës kryeministra Belinda Balluku u shpresa e realizuar 90% e punimeve, por sfit mbetet elektrifikimi i saj, por si pasaj është drejt finalizimit gjitha e financimi shtesë. Balluku e cilësoj këtë projekt si një ndër më të rëndësishmit, duke theksuar se qeveria shqiptare prej kohësh ka nisur një strategji për rrjetizimin e këtij sektori, ku Tiran-Durrës është projekti i parë që do të pasohet edhe me projekte të tjera në vijim. Komisioni Parlamentar për Çështet Europiane ka miratuar marrëveshjen e kredis për 98.75 milion eurosh me Bankën Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim për rehabilitimin e linjës qrudhore Vor-Hani-Hotit, ndërka gjatë diskutimeve u dhan detaje edhe për korridorin 8 hekurudhor, që në territorin shqiptar nis nga porti i Durrësit dhe do të bëjë lidhjen me Maqedoninë e Veriut, duke specifikuar se për segmenti Rogozhin-Lin po kryet një studim i ri, pasi ekzistuesi është zhvilluar nga UNESCO për shkak të afërsisë së linjës me liçenin e Ohrit. Scanintel ka kryer një analizë për të parë se cilët nga partnerët kryesorë në drejtim të eksporteve braktisën produktet shqiptare në muajin prill të këtij viti, mes partnerëve tantëm dhe tregtar, duke së rënë më madhe, regjistrohet me Italinë, mes 10 produkteve kryesore të eksportit të Shqipërisë drejt Italisë, rënien më të madhe në vlerë regjistrohen produkte si alumini, artikuj të veshjeve, artikuj për metali dhe makineri elektrike. Numri i subjekteve që operojnë në tregun postar dhe objekteve të dërguara prej tyre ka pasuar një ulje të ndjeshme për gjatë vitit 2023. Ndërkohë, sipërmarrësit e shërbimeve postare kanë siguruar 2.3 miliard lekë
të ardhura për gjatë vitit kaluar në rënje me 10% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të parë. Në lidhje me kohën e shpërndarjes së objekteve postare brenda vendit, 97% e dërgesave postare në zonat urbane janë shpërndarë një ditë pas pranimit, ndërsa 85% e dërgesave postare me destinacion në zonat rurale janë dorëzuar 2 ditë pas pranimit. Kryeministri i vendit Edi Rama dhe sekretari i jashtëm britanik Cameron konsideruan një partneritet të frytshëm marrëveshjen e migrantëve në luftën kundër trafikut të palishëm të qeneve njerëzore. Gjatë deklaratës për median, sekretari Cameron deklaroi se Mbretëria e Bashkuar do të përfshihet në projektin e korridor Durrës-Prishtinë, që u konsideruar një projekt me rëndësi edhe nga pikpamja ushtarake. Projekti nis me portin e ri të Durrësit, që do të ndërtohet në Porto Romano dhe do të ketë si pikë fundore portin e Thatë në Prishtinë. Komisioni Ndihmës Shtetërore ka dhënë autorizimin final për zbatimin e garancisë sovrane me banka tregtare për ofrimin e kreditëve me kushte lehtësuese për kompaninë në sektorin fason. Plani i ndihmës synon të lehtësojë blerjen e makinerive, automatizimin e linjave të prodhimit, krimin e kushteve të strukturave për të realizuar ciklin e plot Made in Albania. Sipas dhënave nga industria, nga i pyetësorë që u është dorëzuar bizneseve që operojnë në këtë fush, 70% e tyre janë të gatshëm të ndërmarrin iniciativën e transformimit. Në vitin 2013 në Shqipëri u krijua për herë të parë gjykata administrative. Synimi ishte ndarja e çështjeve administrative, kryesisht të biznesit nga çështjet penale, me qëllim shpejtimin e trajtimit të çështjeve, por edhe uljes së barrës në gjykata. Por kur kanë kaluar 10 vite, problemi vijon të mbetet i njëjtë. Të dhëna zyrtare dëshmojnë se mbi 10.000 dosje të patrajtuara që për vitin 2015. Në total në gjykatën administrative të apelit ndodhen rreth 23.000 dosje të prapambetura. Për të mbyllur një çështje, gjykatës i duhen së paku 3.3 vite. Borxhi total që klientët kanë ndaj OSHE-s ka pasur rënje për gjatë trimërit të parë të këtij viti në raport me dhjetorin e vitit 2023, duke shënuar një përmirësim të gjendjes debitore. Sipas të dhënave zyrtare të publikuara nga një rregullator, vlera e detyrimit të papaguar ndaj OSHE-s nga klientët familjar, institucione shtetërore, ushqyesit dhe bizneset deri në fund të muajit mars arriti në 79.85 miliard lekë nga 80.89 miliard lekë që ishte në fund të vitit 2023. Kjo rënje e borxheve totale vjen si pasojë e uljes së detyrimit të papaguar, kryesisht nga klientët familjar, biznese dhe lehtësisht nga institucione shtetërore. Sezoni veror në Shqipëri ka nisur më herët nga sa pritej. Vetëm në muajin mars të këtij viti është shënuar një rritje për 68.7% e vizitorëve të huaj, si dhe net qëndrimeve të tyre, të cilat u rritën me 64.3%. Për sa i përket origjinës së turistëve që na vizituan përgjatë muajit mars, shifrat tregojnë se peshën më të madhe e zënë vizitorët nga Kosova me 13.3% dhe ata nga Italia me 11.5%. Pjesa tjetër shpërndahet mes vizitorëve nga Gjermania, Greqia dhe Mbretëria e Bashkuar, të cilët kanë qenë më të pakët në numër. Qytetarët shqiptarë besojnë më shumë tek institucionet ndërkombëtare se sa ato të vendit tonë. Sondazhi i kryer nga Programi i Zhvillimit të Kombeve të Bashkuara në Shqipëri tregon se NATO, Bashkimi Evropian dhe Kombet e Bashkuara janë institucionet kryesore tek të cilat shqiptarët besojnë në punën, efektshmërinë dhe kontributin e tyre në shoqëri. Në lidhje me institucionet kombëtare, 67% e qytetarëve shqiptar janë shprehur se kanë besim tek institucionet fetare, 60% e tyre kanë besim tek SPAK, 56% e organizatave të shoqërisë civile dhe forcave të armatosura njëkohësisht, ndërsa media dhe sistemi arsimor publik kanë një nivel besueshmërie në rreth 53%. Në fund të tre muajve të parë të këtij viti, borxhi i brendshëm i qeverisë shqiptare arriti në rreth 724 miliard lekë. Sistemi bankar është shua dhënësim i madh, duke zënë rreth 62.12% të totalit të borxhit. Më pas renditen e institucionet financiare, të cilat mbulojnë 13.88% të borxhit të brendshëm të qeverisë shqiptare. Një peshë të konsiderueshme zënë edhe individet me rreth 12.09%, ndërsa Banka e Shqipërisë ka mundësuar mbulimin e borxhit të brendshëm në nivelin 8.87%. Një projekt i ri me vlerë 70 milion dollarë i financuar nga Banka Botërore do t'i jap një tjetër hov zhvillimit të sektorit bujqësor në vend përmes ndërhyrjeve në sistemin e ujitjes dhe të kullimit, në teknologji, inovacion dhe tregje. Nisja e zbatimit të këtij projekti mbi qëndrueshmërinë klimatike dhe zhvillimin e bujqësisë në Shqipëri është prezantuar në Divjak nga ministra e bujqësisë Anila Denaj, e cila bëri me dje detajet më konkrete të projektit, ku theksoi se synimi për të përgjigjur turizmin në rritje është që të prodhojnë 2 miliard dollar produkte, synimi i cili nuk mund të arrihet pa këto ndërhyrje.
Situata hidrike ka favorizuar aktivitetin tregtar të korporatës elektroenergjetike shqiptare, që deri në këtë periudhë të këtij viti ka kryer dy tendera për shitjet e energjisë, si dhe një sër procedurash optimizimi. Sipas të dhënave të përpunuara nga televizioni Scan, deri më tani kesh ka gjeneruar rreth 6.2 milion euro të ardhura. Pjesa më e madhe e tyre është gjeneruar nga procedurat e shitjes së energjisë, ku të ardhurat nga dy procedurat e shitjes kapin vlerën e rreth 4.8 milion euro, ndërkaq pjesa tjetër e të ardhurave prej 1.4 milion euro janë siguruar nga procedurat e optimizimit, që përfshin shitjet e blerjes së energjisë elektrike. Në muajin prill të këtij viti, përmes partnerëve kryesorë tregtar, Shqipëria pati rritjen më të madhe të eksporteve me Kinën. Sipas dënave më të fundit publikuara nga Instat, Kina merr veçanërisht nga Shqipëria 0 orët, pra koncentrate të kromit dhe të bakrit, vlerat e cilave për muajin prill arritin në rreth 1.51 miliard lek. Në vitin 2023, Kina ishte partneri i dytë tregtar i Shqipërisë me vlerë totale të shkëmbimeve prej 103 miliard lekësh. Struktura pajtimtarve në Shqipëri ka pasur ndryshime vitin e kaluar. Vret një rritje simetrike e blerjes së shërbimit celular përmes kontratave me paspagim. Praktik kjo e cila aplikohet gjithësisht në vendet e rajonit, por edhe të Bashkimit Evropian. Referuar të dënave nga AKEP, numri total i kartave SIM ishte rreth 3.8 milion për gjatë vitit 2023, ndërkohë që numri pajtimtarve aktiv të shërbimit celular arriti në rreth 2.6 milion. Duke ulur lekt krahasuar me vitin më parë, sa i takon volumit të thirrjeve dhe internetit, duket se qytetarët shqiptar përdorin më tepër këtë të fundit. Banka e Shqipërisë ka marrë vendimin për revokimin e licencave të dy subjekteve financiare Jo Banka, përkatësisht Final dhe Microcredit Albania. Banka e Shqipërisë bën vendim se do të dalë me një njoftim të dytë për të dhënë serime të plota për të gjithë klientët e interesuar se si do trajtohen në vimësi portofolet e kredive të këtyre dy subjekteve. Shoqata Mikrofinancës Shqiptare, pjesë e cilës janë 10 institucione financiare kreditënse, ka deklaruar se distancohet me fortë nga shoqëritë e mbledhjes së kredive, të cilat operojnë nëpërmjet praktikave jo ligjore, jo etike dhe korruptive. Veprimtaria e antarëve të shoqatës së Mikrofinancës Shqiptare konsiston në kreditimin e individëve dhe bizneseve, dhe këto institucione nuk blejnë kredite këqija nga asnjë bankë apo institucion tjetër kreditdhënie. Kreditdhënia nga gjithë antarët kryet në përputhje me gjithë kapacitetin ripagues dhe prirjen e çdo kredimarrësi për të zbatuar detyrimet kontraktuale. Rreth 437 tituj pronësie u shpërndan ditën e premte në qytetin e Himanës për shtëpitë e trashëguara. Regjistrimi i pronave në një zonë turistike, si ajo e Himanës, për rregullimin tyre me ligj, kreon mundësinë që këto prona të zhvillohen nga qytetarët në funksion të turizmit. Kryeministri i vendit Edi Rama ishte i pranishëm për shpërndarjen simbolike të certifikatave të pronësisë, ndërsa njoftoi se deri në fund të këtij viti do të jepen rreth 4000 certifikata pronësie në zonat katastrale me probleme kronike. Dorëzimi i disa aksave të re rrugore, sikurse janë Thuman Kashar apo tuneli Llogaras, kërkon vëmendjen e policisë së shtetit me qëllim garantimin e sigurisë në rrugë, sidomos për gjatë sezonit veror. Nga konferenca rrugë të sigurta turizmi sigurt, zëvendës kryeministra, njerësh ministre infrastrukturës dhe energjisë Brenda Balluku, kërkoi bashkëpunimin mes institucioneve, si dhe ndërgjegjësimin e qytetarëve shqiptar me qëllim shmangjen e aksidenteve. Në të njëjtën kohë, Balluku prezantoi edhe masa të reja të ndërmarra në drejtim të shmangjes së trafikut, duke nisur që nga tabelat informuese tek monitorimi me dronët bajraktarë.